Duk takimi mbrëmshëm. Po, besoj që Albini Masmire ka sqaruar edhe që ky ka zgjat pak më shumë ndoshta se që ka qenë para pame, për shkak se duket që s'ka pas takime kështu jo formale qyshmati. Dhe që ka qenë një tentative mirë që edhe zyrtar tjera, po të themi kështu kryetar të partive tjera opozitare, që t'jenë aty që t'japin mendimet e veta për shumë çështje. Ajo që është kryesorja që besoj që kanë biseduar edhe për çështjet e përgjithshme në Kosovë, a besoj më shumë ti do duhet bisedohet për veriun e Kosovës, si truhet sovraniteti i Kosovës, dhe kjo pjesa tjetër që i kanë dhënë shumë pompozitet rreth zgjedhjeve, kur ato do të mbahen, a do të mbahen pranë verë, djesh apo ndimër. I zonë Krasniqit, po, po, vetëm për zgjedhjet. Jo, krejt okay, po unë pe hap menimin tëm, se unë si përfaqësoj asnjënin. Jo, po flas vetë cili ka qenë qëndrimi, pra nuk është se këto tema e kanë. Shumë mirë, po besoj që ato janë bisedu, gjë që është normale me bisedu për nëse kemi një situatë paksa, kështu të themi kështu, të tensionume në veri, edhe pse unë besoj që krejtësisht është era hatume situata atje spaku për kohën e fundit, mos me thonë që për dy vitet e fundit apo prej kohës kur kanë dhënë dorëheqje këta policë që kanë qenë faktikisht një pjesë e madhe e tyre kriminal të Serbisë, por kanë qenë policë të Kosovës fatkeqësisht rreth 600, pastaj gjyqtarët e prokurorët me iniciativën formale të listës serbe, por në esencë ka qenë vuçiqi aty prapë atyre, situata shumë normale që unë shpesh herë tham, spaku për Mitrovicë, kur shkoj për dikon, do thot për çështje të punës teme në gjykatë, prokurori apo kudo tjetër në institucionet tona, është një situatë e njëjtë apo e ngjashme si në Prishtinë. Por ajo që është diskutuar më së tepërmi që dihet për çështje të zgjedhjeve, besoj që është thonë ajo që është dashur thuhet që Albin Kurti respektivisht vetvendosja është në pozicion shumë të mirë dhe kurdo që opozita do thotë ti aspektin formal ta përmbush, mund të shkojmë në zgjedhje, dhe pse unë besoj që krejtësisht do duhet ndryshe që të kemi spaku një qeveri normale në kuptimin e shpenzimit të mandatit që ja kemi dhënë na kush kemi votu me 14 shkurt 2021. Për shkak se ne, unë, donatit ti dhe gjithkush tjetër që i votojmë, ata i votojmë për 4 vjetë dhe nuk i votojmë që pastaj për matematikat e tyre që të shkojnë në zgjedhjet parakoshme, se duket një situatë që sa unë e di, asnjë qeveri e Republikës Kosovës nuk e ka shfrytzuar mandatin e plot. Kështu që besoj që një prej aspekteve pozitive edhe për vetëvendosjen do të ishte që spaku një herë ta shpenzojmë kohën e caktuar që është 4 vjet. Po, por është një pikë pyetje e madhe zonë Syla, pra edhe forma se si do të shkohet në zgjedhje dhe pak a shumë është edhe diskutimi se kujt i konvenojnë zgjedhjet në varësi se si shkon vendi në zgjedhjet e parakoshme, pra me një dorëheqje ose shkarkim. Unë besoj se për elektoratin e secilës parti, për secilës subjekt politik në ditën e zgjedhjeve, pak rëndësi do të ketë se mënyra se si kemi shkuar në zgjedhje atëherë, zgjedhjet parakoshme.